nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Po nisim këtë edicion të lajmeve me një aksident me fatalitete që ka ndodhur para pak çastësh në autostradën Prishtinë-Pej në Bresje. Viktima është goditur nga një kamion për vdekje. Lajmin e ka konfirmuar policia e Kosovës, e cila ka përgatitur se vdekjen e viktimës e ka konstatuar stafi kompetent i qendrës së mjekësisë familjare. Ndërkohë policia po kryen hetimet nga njësia e autostradës. Në vendin e ngjarjes kanë dalë edhe zyrtarë të lartë nga divizioni i trafikut. Emisari i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, do të qëndrojë sot për vizitë zyrtare në Kosovë, ku do të takohet me kryerët e shtetit. Ai dje ka qëndruar në Beograd, ku është takuar me presidentin Aleksandar Vučić dhe me krye negociatorin Petar Petković. Pas takimit, diplomati slovak thase me Petković biseduan për perspektivat e një takimit e ardhshëm të krye negociatorëve në Bruxelles. Ndërkohë, ndihmës sekretari amerikan i shtetit për Evropën dhe Euroazin, James O'Brien, e ka mirëpritur vizitën e emisarit Lajçak në Prishtinë e Beograd. O'Brien shkroi në platformën X se SBA mbështet fuqishëm dialogun, duke theksuar nevojën për zbatimin e plot të marrëveshjeve, përfshirë asociacionin. Ai tha se zgjedhjet e reja lokale në veri të Kosovës duhet të shkojnë përpara, duhet të ketë koordinim para zbatimit të rregulloreve të reja të monedës, ndërka shteksoi se Serbia duhet të mbajë përgjegjës sulmuesit e Banjskës. E Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian kanë kërkuar shtyrjen e zbatimit të rregulloreve së Bankës Qendrore të Kosovës, e cila përjashton përdorimin e dinarit serb në Kosovë. Pas reagimit të Quintit, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Havenir, zhvilloi një takim me guvernatorin e BÇK-s Ahmet Ismaili, të cilin e quajti produktiv. Diplomati amerikan i kërkoi guvernatorit kushtet për ta zbatuar rregulloren, ndërkaq Ismaili ka sqaruar se vetëm në 4 komunat veriore operojnë 4 degë bankare, 3 institucione mikrofinanciare dhe mbi 15 institucione financiare jo bankare për pagesa dhe këmbimore. Për më tepër, ai ka thënë se rregullori janë në fjalë nuk ndalon pranimin e mjeteve të në llogaritë bankare në euro, në bankat e licencuara dhe as nuk kufizon aktivitetin këmbimor të cilës do valutë të licencuar nga BÇK. Është arritur pajtimi me Izraelin për heqjen e vizave për qytetarët të Kosovës. Kështu kanë njoftuar nga presidenca pas takimit të presidentes Osmani me ambasadorin e Izraelit në Kosovë, Tamar Zib. Ambasadorja njoftoi presidentin se pas kërkesës së Osmanit drejtuar institucioneve të Izraelit, qeveria e Izraelit ka shprehur pajtueshmërinë për miratimin e marrëveshjes për heqjen e vizave për qytetarët e Kosovës. Në këtë drejtim, ministritë përkatëse do të vazhdojnë me procedurat e nënshkrimit të marrëveshjes dhe qytetarët do të njoftohen sapo vendimi të hyjë në fuqi. Përmes kësaj marrëveshje, qytetarëve të Kosovës do të mundësohet udhëtimi pa viza në Izrael për qëllime turistike, thuat në komunikat. Kryetari i Aleancës për Ardhmën e Kosovës, Ramush Haradinaj, në ditën e parë të vizitës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është takuar në Departamentin Amerikan të Shtetit me emisarin Amerikan për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar. Haradinaj ka shkruar në rrjetin social Facebook se në takim ka kërkuar që të ngrihet niveli i marrëdhënieve bilaterale, sidomos në fushën e sigurisë, me antarësimin me hapa të përshpejtuar të Kosovës në NATO. Alianca mes të dy vendeve tona është e përjetshme dhe do të punojmë pa ndalur që të zhvillohet e forcohet çdo ditë, ka përfunduar Haradinaj. Zyra Regulatorit të Energjisë ka aprovuar kërkesën e Kostit që tani e tutje humbjet e energjisë elektrike në veri të vendit mos t'i mbuloj kjo e fundit të fakt. Humbjet e energjisë në 4 komunat veriore pas këtij vendimi do t'i bie në barr kompanisë serbe Elektrosever. Me gjithnisjen e faturimit të energjisë në veri gjatë mbledhjes së zërejs, u tha se Kosti po has në vështirësi sa i përket investimeve në sistem në atë pjesë. Ndërka që morë vendim edhe për fillimin e tregtimit të energjisë elektrike në avans mes Kosovës dhe Shqipërisë.
Mira fermer francez kanë blokuar rrugët më të rëndësishme për rreth kryeqytetit në përpjekje për ta detyruar qeverinë që t'i adresoj shqetësimet e tyre. Mira fermer nga të gjitha pjesët e Francës kanë vendosur traktorët dhe automjetet e tyre në të gjitha rrugët më të rëndësishme që qojnë drejt Parisit, në shenjë proteste për mos adresimin e brengave të tyre nga ana qeverisë franceze. Protesta masive, e cila në mediume po quhet shtetërëthimi i Parisit, vije pas muajve të protestave më të vogla në të cilat fermerët tentuan të detyrojnë qeverinë e Macron t'i adreson brengat që kanë të bëjnë me inflacionin, uljen e standardit të jetesës dhe importit të pandalur të produkteve bujqësore nga vende tjera, gjë që i dëmton rënd fermerët francezë. Qeveria e Macron tani më ka premtuar se do t'i zbuz disa rregulla ambientale dhe se do të ofron subvencione për karburant. Por sipas fermerëve, kjo nuk është asafër asaj që qeveria duhet të bëj për të ndihmuar fermerët të mbijetojnë. Është bërë ditur se autoritetet kanë dërguar 15.000 policë në Paris me rastin e kësaj proteste, edhe pse ata kanë urdhra të shmangin konfliktin. Përfaqësuesit policor kanë paralajmëruar fermerët të mos nxisin dhunë gjatë protestës. Prezidenti i vendit, Emmanuel Macron, ka thirrë një takim emergjent për të diskutuar protestat dhe çka mund të bëhet për të zbutur tensionet, por deri me tani nuk ka informat për ndonjë rezultat të këtij takimi. Të nderuar shikues, ishte kjo thëra për këtë edicion të lajmeve, bashkë takohemi në edicion orës 11. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.